Prish kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim bashkëpunimi me qytetarët e Skraparit do të vazhdojë duke bërë të mundur që ky qytet të zhvillohet dhe të ketë një mirëqenie të mirë për banorët. Do të vazhdojmë të bashkëpunojmë për t'i dhënë Skraparit gjithçka që i ka munguar deri tani. Dhe jam i sigurt se me kontributin tuaj, me angazhimin tuaj, do të bëjmë gjithçka që Skrapari të lulëzoj dhe të lulëzoj e ardhmja e familjeve dhe në mënyrë dhe çantë e fëmijëve tuaj. Në vijim të turit të tij të falënderimeve ish kryetari LSI-s Ilir Meta, zhvilloi një takim me banorët e Skraparit. Zoti Meta ishte i shoqëruar nga kandidatët për deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim në qarkun e Beratit, kryesuesi i listës së kandidatëve për deputet të LSI-s në qarkun e Beratit Nesip Naço. U shpreh përpara qytetarëve të Skraparit se LSI është forca politike e cila do të jap një shans të gjithëve, pasi ajo do të dalë forca e parë politike në zgjedhjet e përgjithshme.